Në të momente në lajmërun për mes telefonit a lidhës, nuk e di, një kolega aty, ta tre vetë kërkohen prej në qalnikut me shku të sala 3, kush mund me qëndru për me kry dëtiren, me mbrojt atje, edhe aty shku me dy kolega tjerë, prej para kabinetit të sala 3, edhe aty veç ishin mledhë shumë njerës që do ishin me hinë mrenda të sala 3, edhe aty e kuptum se janë të majtë pres konferentë, s'pa ko unë aty e kam kuptu se janë deputetet e opozitës. Edhe kështu arri edhe e puna, masa ne i dini punë se si kanë shku, do thëtë kjo ka qenë ajo që u përmenda me tre kolegë që shku para salës për mi dhonë mbrojtjes, ashtë sa mujtëm me mbrojt njerëzit edhe prej aty masa ne është historia tjetër. Do thëtë që atë sa ka mujtë, nuk i bi pishman ta një jetës kësaj, do thëtë i falimendrojmë Zotit që sot janë gjallë, bashkë me Zedinin.